Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini edhe për këtë javë në Infoftes, këtu në televizionin sot shtat. Rinia në udhkryq e ardhmja që po largohet drejt perëndimit do të jetë në fokus të bisedës sonë në këtë puntat të Infoftes. E për këtë un kam të ftuar në studio dy anëtar të kryesisë të Partisë Demokratike këtu në Pogradec, Genti Çela, një erazi dhe sekretar organizativ pranë kësaj force politike dhe Endri Çela, koordinator digital pranë Partisë Demokratike në Pogradec. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ndoshta Endri do të qëndroj pak tek ty për të sqaruar edhe termin koordinator digital. Detyra ime si koordinator digital është që të merrem me shpërndarjen e informacionit në internet dhe në rrjetet sociale. Mm-hmm. Pasi së fundmi, edhe sidomos për shkak të pandemisë, është bërë shumë e rëndësishme dhe domosdoshme që jo vetëm nëpërmjet mediave audiovizive, po edhe nëpërmjet rrjeteve sociale dhe internetit, njerëzit të marrin informacionin e tyre dhe të vlerësojnë në raport me informacionet që marrin. Kështu që detyra ime kjo është që unë të merrem me shpërndarjen dhe koordinimin e informacionit në rrjetet sociale dhe në internet. Okej, okay, faleminderit për sqarimin. Prezencat e të rinjve në Partinë Demokratike, ç'ndodh me Partinë Demokratike, ç'ndodh me forumin rinor të Partisë Demokratike, me antarësinë e të rinjve pranë kësaj force politike? Flas gjithmonë për Pogradecin. Atëherë më lejoni si fillim t'ju falenderoj për ftesën, juve dhe televizionit sot shtat, i cili pasherë është i gatshëm dhe i hapur për hapësirat e funksionarëve të Partisë Demokratike, edhe për këtë jemi mirënjohës. Për të kaluar tek pyetja juaj, duhet të them që Partia Demokratike nisi në vitin 1991 si një parti e të rinjve, e krijuar nga studentët, nga lëvizja studentore, si një protest ndaj sistemit komunist dhe ishte ajo e cila rrëzoi sistemin komunist. Sot vazhdojmë të njëjtën traditë ku 80% e fjala vjen në Pogradec, 80% e anëtarëve të kryesisë, drejtuesve të Partisë Demokratike janë të rinj. Gjithashtu më duhet të them që 35% e emrave potencial për të qenë antar të parlamentit të ri, që do të dalë nga 25 prilli, janë gjithashtu të rinj. Kjo thon që Partia Demokratike është zotër të Partisë Demokratike janë gjithmonë të rinjt, edhe ata presin të bëjnë ndryshimin. Zemra, oksigjeni e forcës politike. Sigurisht funksionon kë forum rinor? Pa tjetër, forum rinor gjithmon ka funksionuar, është i hapur ndaj cilindo të riu, të reje, që dëshiron të angazhojt edhe që dëshiron të tjap forcë zërit vetë dhe të bashkoj me zërat të tjerë të lirë edhe shpirtrat të tjerë të lirë, ku do të gjejnë në Partinë Demokratike dhe në forum rinor gjithashtu, të rinë, të ngjashëm, të cilët përtej angazhimeve të veta, siç mund të jenë studimet, punësimi, diku. Le të thyen këto bariera dhe le të mund të japin një kontribut për vendin, për qytetin gjithashtu, edhe për Partinë Demokratike patjetër. Po zhndodh me largimin e të rinjve nga vendi. Ndoshta Endri mund të më thuash diçka. Mendoj që një nga problemet më kryesore, por mos thënë më kryesori, i Shqipërisë është largimi i të rinjve nga vendi. Që nga viti 2014 edhe deri më sot, kanë qenë rreth 183.000 të rinj nën moshën 34 vjeç, të cilët janë larguar nga vendi. Mendoj që arsye kryesore që të rinj të largohen nga vendi, përveç arsyeve ekonomike, arsyeve të mungesës së punësimit, është mungesa e shpresës. Të rinjt sot nuk ndjejnë më që këtu në vendin tonë në Shqipëri ka shpresë që mund të ecin, mund të punësojnë dhe mund të ndërtojnë jetën e tyre të sigurt. Dhe mendoj që ky është problemi kryesor për Shqipërinë, pasi të rinjt janë energjia kryesore e vendit, ata që sjellin ndryshimin dhe ne na takon detyra si të rinj, po të gjithë shqiptarëve që ta shohim si problemi kryesor për të dhënë zgjidhje në mënyrë për shkak sepse është një nga problemet më kryesore siç e thash më lart. Genti, në fakt, është edhe argumenti juaj, në fakt të largim.
duke qenë dakord me Indrin, më duhet të them që plaga kryesore e Shqipërisë sot përveç të tjerave është largimi i njerëzve, domosdoshmërisht i posaçërisht i të rinjve. Nuk është më një emigrim, fjala emigrim duket shumë e butë për të përcaktuar situatën ku jemi sot. Është një domethënë zhvendosje totale, është një shpërngulje totale të rinjve për të shkuar kudo qoftë përveç në vendin e tyre. Mendoni se kanë humbur shpresën, nuk shohin dritë në fund të tunelit? Kjo është arsyeja kryesore. Patjetër, nuk domethënë hasen me përplasje dyërsh ku do të rokasin, edhe kanë zgjedhur që të mos humbin dinjitetin për të qenë militant të pushtetit të rilindjes, dhe kanë zgjedhur të ikin, të largohen. Por sigurisht që duhet thënë edhe duhet theksuar që gjithmonë dritë në fund të tunelit ka dhe gjithmonë shpresa është aty, mjaftojnë që të bëhemi bashkë në vendin ton për të ndryshuar sa do pak Shqipërinë. Më duhet citoj një autor të preferuar që është Milan Kundera, i cili thotë që në një vend tjetër askush nuk është i lumtur. Imagjinojmë pak prindrit të atyre që largohen, të cilët i kanë, po themi, dritën e syve dhe që përcjellin çdo ditë fëmijët e tyre për të ikur diku jashtë. Kjo duhet marr fund edhe ne duhet të ndërtojmë vendin ton këtu ku jemi, edhe të ardhmen ton në Shqipërinë tonë. Për t'ju kthyer shprehjes proverbiale kur i rënë në vendin e vet. Patjetër. Të shpresojmë që të ketë fund kjo hemorragji në fakt, është e dhimbshme. Largimi i intelektualëve veçanërisht kanë parasysh brezat e infermierëve të cilët apo mjekëve të cilët lën vendin, lën mjekësinë shqiptare në këtë udhkryq dhe ikin. Jo vetëm me mjekëve dhe infermierëve, por për shkak të situatës të pandemisë. Tu është preka pak sepse po, duke qenë është trendi pak mi theksuar tek fusha e mjekësisë. Po, në fakt. Unë mendoj që ky vend i ka gjitha mundësitë për të qenë i begatë dhe që ata që punojnë në sfera të caktuara të qëndrojnë dhe të mbeten këtu. Të mbeten këtu. Partia Demokratike ka një program të qartë me të cilët sidomos për të rinjtë. Pra ju mendoni zgjidhja është programi Partisë Demokratike për të frenuar largimet. Kam bindjen e plotë që janë gjitha mundësitë për ta zbatuar atë program, për të cilin besoj do të kemi mundësi të flasim. Pra, fokusohet rinia e drejtë tek programi Partisë Demokratike? Absolutisht. Para se të përgjigjem lidhe me këtë që po diskutojmë, doja të ndalesh atë pyetja e më parshme që bëhet ju, që si mund ta ndalim të gjithë të largim kaq të madh, hemorragji kaq të madhe të rinjve, po jo vetëm të rinjve, edhe të tjerëve. Të rinjt dhe të gjithë personat që largohen nuk është se largohen sepse e kanë të lehtë të gjejnë një jetë, të ndërtojnë një jetë nga e para në një vend tjetër. Largohen për shkak sepse e kanë shumë të vështirë të vazhdojnë të jetojnë këtu. Dhe ne mund ta ndalim duke marrë përgjegjësinë secili prej nesh, duke ndaluar të gjitha padrejtësitë që po bëhen, kryesisht për hir të së vërtetës nga qeveria dhe duke i thënë jo të gjithë kësaj që është duke ndodhur në mënyrë që të ndryshojë edhe qeveria dhe programi i Partisë Demokratike i cili ka në qendër të rinj, por jo vetëm, të rivitalizojë ato pjesë të cilat bëjnë që këta njerëz të largohen nga Shqipëria. Po. Dhe ka një zgjidhje, është ky programi i Partisë Demokratike që fokuson të rinjt. Po, programi i shpalosur së fundmi nga kryetari i Partisë Demokratike, i cili sigurisht që është edhe ai i ri, do ta kemi pak më vonë në një sinkron, po. Patjetër, edhe kryetari i Bashkisë është sigurisht të hyn tek politikanët e rinj, kryefjalë programit janë të rinjt, edhe të gjitha premtimet e programit fokusohen tek të rinjt, si një mundësi, shpresa që të rinjt mos largohen, edhe pse jo ata që largohen, që janë larguar ndërkohë të kthehen. Nga sondazhet, një masë shumë e madhe, prej gati 80% e të rinjve të anketuar, dëshirojnë që të largohen nga Shqipëria nëse ju jepet mundësia. Kjo do të kemi humbur një brez të tërë, edhe nuk ka dhimbje më të madhe për një vend se sa kjo. Njerëz të rinj energji pa fund që shuhen rrugëve të botës, duke ikur në perëndim dhe duke ikur ata në perëndim vendi po shkon në lindje, duke bërë aleanca të çuditshme erdoganizmash dhe me modele diktatoriale siç është edhe kreu i qeverisë, përballë këtij realiteti është një program
konkret, i cili frymëzon të rinj, të cilët duan të qëndrojnë këtu, i motivon ata të qëndrojnë këtu, me punë konkrete, me motivime në pagë, edhe në vendet të reja pune, të cila sigurisht nuk fokusohen tek administrata, e cila është e tej fryrë, e tej mbushur, nga një administrat e tej lodhur, gjithashtu, botrumet e kryeministrisë, e ministrive përkatëse, e bashkive, janë të mbushur me të rinj të cilët si të tyrë kryesore kanë të komentojnë qeverin nga profile fake, në rrjetet sociale, këtë fake qeveri. Pse keni këtë bindje? Ndodh realisht? Sigurisht që ndodh realisht dhe sigurisht që media ka bërë publike fakte të tilla. Mjafton të hyni në profilin e qeveritarëve, të kryeministrit gjithashtu, edhe të shikoni, ja u sugjerojnë ta bëni, të shikoni komentet pozitive, ndër morinë komenteve negative nga njerëz të thjeshtë edhe të vërtetë, të real, ka edhe komente nga profile fake të cilët duket qartë se që janë fake. Virtualizëm i lajmit fake mendoni se e nxjerr dikun dikon? Po patjetër, kjo është pjesë e propagandës. Ju mendoni që demagogjia do të funksionojë kështu? Ka funksionuar deri tani, edhe mendoj që shqiptarët më në fund janë koshient për situatën ku vendi ndodhet. Pavarësisht propagandës mbytëse të qeverisë, duke kapur median, duke kapur rrjetet sociale, duke komentuar nga adresa falca, këto janë duke marrë fund, edhe sigurisht që tashmë shumë skandale të tilla kanë dalë në dritë. Mendoni se audienca e njerëzit viktimizohen duke e përthithur një lajm të tillë? Ka një kategori të caktuar, e cila deri tani është. Efekti ndodh vetëm tek një kategori të caktuar. Mendoj që kjo është minimale. Edhe mendoj që njerëzit do të shprehen në 25 prill, profilet fake nuk do të votojnë. Ju jeni të bindur për këtë pjesë? Pa tjetër që jam e bindur. Me bindje të plot edhe me shpresë të plot, ky vend ka humbur bollë kohë, edhe është koha që të kthehim nga perëndimi, nga vokacioni. Të fitohet koha. Njerëzit duhet të fitojnë kohën e humbur. Ndoshta një opinion edhe nga Endri, duke pasur mbi emrin të dy të njëjtë, po ju drejtojmë tani në emrat përveçëm. Endri, një opinion për këtë fakt? Unë do doja, duke qenë se u përfol për programin e Partisë Demokratike për të rinjt, doja që shkurtimisht të përmendja dy pikat kryesore, të cilat Partia Demokratike i ka si qëllime kryesore dhe i ka si shtylla kryesore për të ndaluar largimin e të rinjve nga vendi. Dy janë arsyet që të rinjt largohen sot, përveç mungesës dhe humbjes së shpresës dhe besimit që mund të ecin këtu në Shqipëri. E para është problemet në arsim, për shkak të tarifave shumë të larta, probleme ekonomike, dhe e dyta janë problemet në punësim. Në lidhje me problemet për arsim, Partia Demokratike në programin e saj ka heqjen e gjitha tarifave të shkollave të larta për të gjitha ato familje të cilat kanë fëmijë në shkollë të larta dhe të ardhurat i kanë më pak se 64.000 lekë të reja në muaj. Ndërsa për ato persona të cilat, për ato familje të cilat të ardhurat i kanë më shumë se 64.000 lekë të reja në muaj, Partia Demokratike do t'i përgjysmojë tarifat. Po ashtu, programi Partisë Demokratike ndalet dhe tek punësimi i të rinjve. Së pari, 10.000 student sa po diplomuar do të trajtohen me praktik të paguar në vlerën 30.000 lekë të reja në muaj për një vit rresht mbasi të jenë diplomuar. Ka dhe një element shumë të rëndësishëm që lidhet jo vetëm me ndikimin e drejtë për drejtë, po dhe me mbështetjen morale dhe dhënien e shpresës së të rinjve, që është shumë domethënës. Në programin e saj Partia Demokratike ka një element shumë të veçantë, i cili është paratë sekuestruara nga krimi i organizuar, do të kenë si objektiv parësor që të riintegrohen duke u investuar në fushat dhe në vendet ku të rinjt janë të punësuar ose që kanë nevojë për mbështetje në inovacionet që ata bëjnë. Kjo do të thotë që përveç ndihmës shumë të rëndësishme në punësim dhe në shkollim, ju jepet edhe një lloj besimi që këtu në Shqipëri nuk do të thotë që nuk ka rrugë të tjera për të ecur përveç atyre që janë të palishme. Dhe mendoj që kjo është e nevojshme duke parë që mungesa e shpresës, mungesa e besimit i ka goditur shumë të rinjt dhe është një element shumë i rëndësishëm. Po,
Po, ç'ndodh me listat? Jemi në prag të zgjedhjeve të 25 prillit, a ka përfaqësim të rinj në to? Ashtu siç theka më sipër, 35% e të rinjve, në fakt 35% të listave potenciale për të qenë në parlamentin e arshëm janë dhe do të jenë të rinj. Sigurisht që jemi në një proces pritjeje, sapo kemi dalë nga një proces shumë i rëndësishëm ku në gjithë ndërsia e Partisë Demokratike ka votuar për të preferuar të tyre. Listën e emrave të preferuar. Proces i cili nuk ka ndodhur në asnjë parti tjetër shqiptare. Partia Demokratike mbetet partia në të cilën diskutohet, debatohet dhe votohet, dhe askush nuk emërohet, por janë gjithë të zgjedhur për diferencim kryesisht nga partia në pushtet, e cila vazhdon traditën e vetë edhe të para viteve 90. Tashmë jemi në situatën ku janë caktuar drejtuesit e qarqeve. Ne dimë që në kryetari i Partisë Demokratike zoti Edmond Spa është drejtues prirës i listës së qarkut Korçës. Pjesa tjetër mbetet për ditët në vijim. Ne jemi shumë shpejt. Do të bëhet publike lista e deputetëve e 11. Në fakt jemi pak shpejt, por motorët pothuajse janë ndezur për fushatë. Patjetër, por kjo ndodh sepse njerëzit janë të mezi pritur për të shprehur shqetësimet e tyre. Për të parë edhe emrat që patjetër, dhe kjo është shumë e rëndësishme, por nuk është më e rëndësishme se sa ndryshimi i cili duhet të ndodh patjetër. Njerëzit janë të fokusuar tek ndryshimi rrënjësor, jo tek emrat konkret se cili do të jetë ose jo deputet i qarkut Korçës, i progresistëve dhe etj. E domosdoshme është rotacioni politik, i cili ka gjithmonë, si çdo rotacion, anët e veta pozitive dhe patjetër që në këtë situatë pastaj që është urgjente, është alarmante që kjo duhet të ndodhë në 25 prill. Jo po, kryeministri dhe njëherë as kryetari i Partisë Socialiste zoti Rama është si thua afeksionuar pranë një mandati të tretë dhe ndoshta me direktiva për 2030-ën. Patjetër që çdo diktator, edhe ai është i afeksionuar me pushtetin. Ju e fokusoni si diktator? Pas një dyshim në të gjitha studimet, tiparet e tij janë diktatoriale. Ai nuk bën përjashtim nga diktatorët e fundit që kanë krijuar në Europë. Mbasë është edhe i fundit. Pa tjetër që çdo parti ka ambicien e vetë për të fituar të zgjedhjet dhe kjo është deri diku normale, por qeveria aktuale është ka humbur kontaktin me realitetin. Ata jetojnë në shkuptim. Në kuptimin që shohin se ç'ndodh përreth, patjetër që nuk e shohin se çfarë ndodh përreth, janë të po themi të rrethuar nga një shpurë sa do e vogël, e cila zvoglohet ditë ditës servilizmash. Dhe ushtarësh ju that pak më parë që shpërndajmë fake news. Po patjetër që fake news, por po them për nëse do të mbetem me mendimin tuaj. Patjetër, unë qëndroj deri në fund. Mendoni që ky verbim vjen edhe nga këto mekanizma edhe për qeverinë nga flas. Po flas edhe për ekipet të qeverisë, të qeverisë aktuale, e cila lundron në një prall të një Shqipërie të rilindur, dhe që realisht sot është në ditët e veta më të zeza, flas për vendin, për Shqipërinë, ekonomia është në krizë, patjetër vendet e punës përveç fryrës të administratës nuk ka asnjë vend të ri punë të krijuar. Sigurisht që ato 300.000 vendet e premtuara janë hapur sot në Gjermani dhe 300.000 të rinj kanë ikur nga ky vend për të punësuar gjithë, kjo vetëm në Gjermani, po kudo qoftë. Dhe këtë ka bërë kjo qeveri. Për të mbetur tek listat, tek prezenca e të rinjve, ju mendoni që do të ketë përqindje të rinjsh? Ka një premtim i cili patjetër që do të mbahet, që 35% e listës së deputetëve do të jenë të rinj. Patjetër që të rinjtë të angazhuar, edhe këtu përfitojnë nga rastet që cili do i rriq në dëgjon. Të them që Partia Demokratike është një derë hapur për ta, edhe vetëm nga një angazhim mund të cilëmi lojnë ndryshimit të mezi pritur. Pasiviteti nuk shërben për asgjë, edhe rënuese do të ishte heshtja në situatën që na pret në fushat elektorale dhe në votimet e 25 prillit, dhe e kundërta aktivizimi do të sjellë ndryshimin që në fakt sidomos të rinj posaçërisht ata e meritojnë ditë ditës. Patjetër që për të
të dhe një përgjigje përfundimtare për listën. Lista do të jetë e mbushur me të rinj dhe të reja të propozuar nga antarët ose simpatizantët apo dhe qytetarët e Pogradecit edhe të qyteteve në përgjithësi, edhe që sigurisht ka shkuar në veshët e duhur të kryesisë së Partisë Demokratike në Tiranë dhe që shumë shpejt do të bëhet publike. Nëse shohim trendin e partive politike, ndoshta nga demokracia, do më thënë, era e demokracisë deri në ditët tona, qoftë majtas, qoftë djathtas, gjithmonë në ushqimi shpirtëror edhe rifreskim ka pasur listat zgjedhore. Listat zgjedhore janë gjithmonë me atributet të rinjsh. Kam parasysh prezencën e ish kryeministrit Majko, më pas kryeministri Meta, si zëra të rinj pranë Partisë Socialiste, edhe më tej në Partinë Socialiste afrimi të rinjve, por edhe në Partinë Demokratike politikat e kopit ofruan vetë se emra të rinj edhe një panoram të emrave të rinis që kanë qenë promotor dhe janë të Partisë Demokratike. Partia Socialiste ka pasur një periudhë vetëm që promovon dhe të rinj, por sot do të theksoj që nuk kemi Partia Socialiste. Partia Socialiste është marrë peng nga një klik e vogël e quajtur Rilindje. Socialistët janë sot spektator të korrupsionit, që në fakt nuk është thjesht korrupsion. Si duhet të thënë që trendi ekziston tek të gjitha forcat politike për të përqafuar të rinj. Aty duhet të dalë. Për të kaluar tek Rilindja, i përdor sot të rinj si makjash apo dekor i një, po themi, pangopsis së vetë, nërsa në Partinë Demokratike të rinjt, duke e nisur edhe nga drejtuesi i saj, ka dalë nga një proces që ju e përmendët, kopi, edhe që sot është drejtuesi i Partisë Demokratike. Ky është një shembull konkret. Është shembull tipik i forcave të reja që më pas çmentohen edhe bën zëri fort i partisë, i marrë tyre. Ndoshta edhe një opinion nga Endri lidhur me listat dhe përfaqësimin e të rinjve në to. Në lidhje me listat, një element shumë i rëndësishëm që ne duhet ta përmendim dhe duhet ta diskutojmë është një proces para zgjedhës që Partia Demokratike përdori për të përzgjedhur kandidaturat për deputet. Nëpërmjet këtij procesi i jepej mundësi të gjithë emrave që ishin të pëlqyer nga baza dhe jo vetëm personave që për shkak se kanë qenë në politikë të vazhdojnë të jenë dhe të mbajnë vendin në listë. Kjo tregon që Partia Demokratike nuk i paracakton kandidaturat, por përkundrazi, nëpërmjet procesit të përzgjedhjes në disa etapa, ju jep mundësinë të gjithë atyre që e meritojnë dhe që kanë më shumë mundësi që të treqin dhe kanë kapitale për të trequr vota rreth vetes dhe janë persona të cilët kanë mbështetje në anëtarësi. Kështu që kjo tregon që ka një frym për të trequr persona të rinj, jo vetëm në moshë, po të rinj dhe në frym dhe në angazhimin në politikë. Po, do të kalojmë në një moment publicitar në fakt dhe do të kthehemi në studio për para se të kalojmë ndërkohë një edhe shikuesit ju them që në pjesën e dytë të infoftesë ne do të jemi me disa inserte politikanësh në vend rreth premtimeve dhe imazhit të rinjve pranë forcave politike dhe me komentet tona në studio, por më njëherë pas publicitetit. Ajo ka magji. Ajo është originale. Ajo ka guxim. Për me u bë kampione botërore e judos, duhet shumë punë. Duhet disiplinë,
duhet përkushtim e vullnet. Duhet me u zgjuar çdo ditë herët në mëngjes e mos me u ndal asnjëherë. Mbi gjitha duhet me qenë gjithmonë e përgatitur për betejat më të ashpra. Ose, për me u bë kampione botërore, mjafton veç me pi ujë ak. Ujë ak, sekreti i majlindës. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Jemi rikthyer sërish në InfoFtes Live këtu në televizionin Sot Shtat, nderuar shikues. Jemi duke folur për rinin udhkryqja ardhmja që po largohet drejt Perëndimit dhe me mua në këtë bashkëbisedim janë dy anëtarë të kryesisë së Partisë Demokratike këtu në Pogradec, Genti Çela dhe Endri Çela, me të cilët ne pikërisht po bisedojmë rreth kësaj emergjence që shoqëria po e përjeton dhe e prek çdo ditë. Do të ndjekim një sinkron në këtë moment, është kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, në një deklaratë që ka bërë para ca ditësh në qytetin e Korçës. E ndjekim. Janë të paktën, them të paktën, sepse kjo nuk është një shifër zyrtare, është një shifër empirike, por janë të paktën 100 rinj, të cilët sot fitojnë nga 1.000 deri në 7.000, 8.000 euro në muaj. Janë 100 rinj që janë komplet në botën e tyre. Nuk shkojnë të punojnë asë në shtetë, asë të ndojë privatë. Po thjesht, kanë gjetur punë në internet. Dhe bëjnë shërbime në internet për të tretë. Dhe bëjnë gjithfarë shërbimesh të cilat atyre ju sjellin të ardhura këtu në Shqipëri. Dhe sot, në këtë moment që flasim, janë 2.4 milion vende pune të lira që konsiderohen si potenciali i këti momenti për shërbimet kësaj natyre. Për kompani që mund t'jenë në fund botës, dhe cilat arrijen me një klik. Një vajzë që sot është në Korçë, kishte një portofol pune të pa imagjinueshëm për ata që nuk e njohin këtë botë, që nga shërbimi për Instagramin e një boksieri në Shtetet Bashkuara, tek shërbimi për websajtin e një kompanie të madhe në Londër, tek puna për disa shërbime online për një sër kompanish tjera për burime njerëzore dhe kështu me radhë. Pra një portofol që në pamjet parë duket sikur është një konglomerat gjëra që s'kan lidhje me njëra tjetrën, po të gjitha lidheshin me atë vajzë që jeton Korçë dhe që sot merr mira euro në muaj. Pra ishte kryeministri i vendit zoti Edi Rama në këtë deklaratë që ka bërë nga qyteti i Korçës, në fakt një deklaratë që ka bërë xhiron e rrjeteve sociale për shkak të përmbajtjes së saj. Deri diku edhe është diskutuar nëse ka të rinj që fitojnë kaq shumë edhe sigurisht mbeten në Shqipëri njerëz të punësuar, duke menduar gjithmonë sipas mendimit të zotit Rama që këti vëndi i duen profesionist, por i mungojnë një moment saktuar. Nështë agenti, ndalemi dhe bëjmë një lojë replike me fjallët e kryeministrit vendit. Fakt, replika është bërë, ka shpërthyer në internet vrullë shumë. Ju mendoni se nuk është vërtet ajo që ka thënë zoti Rama, e thot kryeministri vendit. Kryeministri është institucioni sot, ky kryeministri është institucioni mi pabesueshëm në Shqipëri.
Kjo deklarat e ka bërë gjyrë në internetit pak minuta pasi doli. Është deklaruar. Pa tjeder, u këthyë në një meme të rësish që sharake, ashtu si që personajin në fjalë është këthyër për kohësh, shpërthyën gjithan dhe i memet se ku ndodhen këta të rinj, ku janë, në këtë vënd ku jetojmë gjithë. Për tja, socialista nuk ka shpejtuar edhe kanë zirë edhe një video tjetër që të ndjeke. Ka të rinj që janë të punësuar. Pa tjetër, unë nuk... Dhe ju mendoni që është e ushtria virtuale që përmëndet në fillim? Jo, unë nuk e mohoj që në këtë vënd ka të rinj, të cilin... Mirë, do të ndjekim dhe atë insert dhe flasim. Po, jo, diskutojmë njërë për deklarat në zotit rrë. Tu isha, unë ka mojë që në këtë vënd ka të rinjë të cilët i gjenë vetë shtigjet për të punësuar. Ne dy, unë dhe Indri, sigurisht që i kemi gjetur vetë apsirat tona, pa qënë pjesë administratës, nuk kemi qënë asë në ditë, pjesë administratës publike, sigurisht që ka dhe tjerë më të talentuar se ne, që mund të bëjnë më shumë buja, apo të kryonë shumë të ardhura për vetën dhe familjen e tyre, por me shifrat me të cilat përmend kryeministri, duke u hedhur nga dega në degë, pra nga dega e 300.000 vendeve të reja pune, pastaj tek emigrimi masiv, shmrugulja masive, sot në kushtet kur Shqipëria është bllokuar për shkak të pandemisë, si një ndër të paktat vende në Europë tërësisht e bllokuar, tani na doli që këta të rinj po bëjnë namin në internet me shuma kolosale, ku edhe vetë rroga e kryeministrit është disa herë më e ulët, edhe unë qoftë do isha në vendin e tij do kisha preferuar një vend punës si ai që u përmend, dhe jo opozicionin e kryeministrit duke patur parasysh edhe rrogat me të cilat kryeministri paguhet zyrtarisht. Kur një kryeministër deli artikuluar, i mirë menduar në ato që thotë, mendoni që ka qenë një deklaratë e guximshme dhe fejk, se nuk ka dashur apo ka kërkuar që të bëhet kryelajm me deklaratën e vetë? Nga të janë njësësh. Çdo deklaratë e këti lloji kthehet në mënyrë të rufeshme, ashtu si që thash dhe më parë, në meme, ashtu si që është këthyër kjo qeveri në meme, dhe unë uroj që do uroja shumë, do i të shumë i lumëtur që kjo deklaratë ishte e vërtet, por e di me bindje që kushtet nuk janë këto, rrethanat nuk janë këto, të rinjt sot, përveç atyre që ende në rrugëve të botës, janë të pashpres në shtëpitë e tyre, dhe është një brez i quar dëm, janë energji të tëra të quar dëm, ndërkoj që sot mund të kishim një Shqipërinë ndryshe, ku i kemi të gjitha mundësit për të patur, mundësit geografike, e gjitha tirat me radhë, për të qonë një brez i cili rritet në vëndin e vetë, jeton në vëndin e vetë, merë iniciativa për të kryuar familjen e vetë këtu në Poker Dates, edhe në cilin do që të tjetër Shqipëris i cili zbrazët dita ditës, edhe që për këtë besojemi koshien të gjithë, krasuar me pamjen për balë të prallës, që sa po të gjuam me rilindje edhe që kemi 8 vjetë në faktë që e të gjojnë. Nështë do dojat edhe opinionin e Endrit lidhur me deklaratën e Zotit Rama, Kryeministrit. Është interesante që shojmë Kryeministrin që në vitin 2013 premtoj 300.000 vende të reja pune, ndërko që tani premton që ka 2.4 milion vende pune në internet. Dhe në një farë mënyre nga mënyra si e thoshte e mërte dhe meritat për këto vende pune në internet që mund punësojnë një shqiptar. Që mendoj që tregon që mënyra e shprejës e ti shkon për te realitetit dhe mendoj që nuk ka një fre fantazia e ti në lidhje me premtimet që mund të bëj. Në lidhje me atë që a i thot që ka të rinjë që punojnë dhe marrin nga 1.000 dhe në 8.000 euro në vënd, mund të ketë të rinjë që marrin dhe absolutisht... Se mund mos ketë, pra... Absolutisht që mund të ketë dhe është merita e tyre dhe duhem vlerësuar që kanë arritur që të punojnë dhe të ndërtojnë jetën e tyre... Por janë të pak, thoni jo. Por cila është merita e kryeministit apo e qeverisë që këta të rinjë janë vetë punësuar dhe arrin të kryen këtë punë dhe të marrin të ardhura. Sepse nga mënyra se si kryeministri e ndërtovi diskursin dhe atë që tha, donë dhe të mërë të merita a i personalisht ose qeveria në lidhje me këtë punësim. Cila është merita e qeverisë, cilat janë ato që ka bërë qeveria, si i ka mbështetur këta të rinj me kurse, me trajnime, në mënyrë që i ka ndihmuar sikur të ishin 100, 200 apo dhe 1.000 të rinj të punësuar.
Pra këtë duhet na tregoj kryeministri. Jo të na thot të na përmend di shifra që secilit i duken shifra shumë të larta në raport me pagesën mujore në Shqipëri, pa na përmendur cilat janë detyrat konkrete që duhet bëj qeveria. Pra vetëm përmendja këtyre vlerave të larta të rrogave nuk tregon ndonjë merit të tij. Megjithatë, e vërteta është që ajo përmendet thjesht për të bërë një zhurmë që ka njerëz që paguajnë, që ka njerëz që punojnë, që edhe kur janë këta njerëz janë vetëm për meritën e tyre. Dhe unë inkurajoj të gjithë të rinj që të vazhdojnë të punojnë, të shohin në mënyrë punësimi individuale, por kjo nuk e bën me merit qeverinë në rastin konkret. Okay. Do të ndjekim një tjetër insert. Këtë radhë, me sa duket, Partia Socialiste ka shoqëruar deklaratën e kryeministrit me emrat e të rinjve mbase që fitojnë kaq shumë edhe që janë trend vërtet për ditët tona. Unë jam Eliona Kosta, në 2016 bashkë me panelën zgjodhëm të krijojmë Akademinë e Parë Shqiptare në fushën e marketingut digital. Kemi trajnuar mbi 1300 studentë në qytetin e Korçës. Kemi shumë raste suksesi. Jo vetëm për t'i aplikuar këtë njohuri dhe për të punuar në fushën e marketingut digital, po gjithashtu edhe të punësojnë individ në këtë fushë. Jam Fiora Alba nga Korça. Kam punuar në sektorin shtetëror prej 17 vjetësh. Nga maj 2017 kam filluar po punoj si freelancer në fushën e digital marketing. Duke parë një potencial shumë të madh në këtë fushë, kam krijuar ekipin tim me të rinj këtu në qytetin e Korçës. Ne kontraktohemi vazhdimisht nga kompani ndërkombëtare për të zhvilluar dhe zbatuar planin e digital marketing. Mundësia e menaxhimit të klientëve për një person është nga 5 deri në 20 biznese. Projektet mund variojnë nga 200 euro deri në 800 euro në varësi të madhësisë të projektit dhe të shërbimit të cilët ata ofrojnë. Shumicën e kohës kemi graphic designing, content creating, web designing, web developing dhe çmimi që paguhet për këtë është goxha e kënaqshëm. Hej, përshëndetje, unë jam Lajdi Furuni, një supermarketer dhe marketer nëpërmjet internetit. Mundësit janë të pafundme për çdo që do të investohet në këtë fushë, mund të gjenerosh deri disa qindra euro, disa mijë euro potencialisht në muaj, madje edhe 10.000 euro nëse di se çfarë të bësh, ke kohën e duhur në këtë fushë dhe ke investuar mjaftueshëm për të krijuar një biznes të mirëfill. Pra ishin të rinjt e Korçës ata që me sa duket aprovuan fjalët e kryeministrit. Apo ju duk deklaratën nxituar edhe një kronik e bërë shpejt e shpejt për të justifikuar atë që tha kryeministri? Ky është mendimi i parë që të vjen në mendje. Dhe duhet të thonë që mos besojmë gjendje që këta të rinj janë vërtet punësuar dhe mund të marrin 8000 euro, 4000 euro. Unë jam prirur të besoj. Sidomos kur janë të rinj, moshatar me mua, bindja është që ata janë të punësuar, pa tjetër, por duhet theksuar që në një kohë kur propaganda është kthyer në kryefjalë, i vetmi art që i kam mbetur tashmë artistit të dikurshëm, të akademisë të arteve Edi Rama, po në fakt është piktor, edhe gjatë kësaj kohe ka hapur edhe vazhdon të hapë ekspozita në Perëndim. Të vetëm të ekspozita që i ka hapur kur ka qenë kryeminist. Asë një ekspozit tjetër nuk është hapur në kohën e vetë të qenit njëri lirë dhe jo i përfshirë në politikë. Ish kryetari i Partisë Socialiste dhe ish kryeministri ka cilësuar si piktor të dështuar i cili merrej në Paris me trafik ikonash të vjedhura. Por për të mos dalë nga tema, kemi nevojë për një lotari korçare krahas asaj një lotari amerikane dhe pa tjetër do të ketë dyndje në Korçë, pasi shohim kronikat të tilla të përgatitura nga zyrat e partisë në pushtet, e theksoj edhe njëherë, do doja shumë, do isha më i lumtur nëse kronika që sa po ndoqën, do të ishte, pa tjetër që unë nuk besoj më asgjë që na serviret nga qeveria sot edhe nga kjo ushtri e madhe, e cila merret vetëm me imazhin dhe sigurisht që mjafton një gërvishtje lehtë për të kuptuar që thelbi është Miran. A mendon kështu pjesa tjetër e elektoratit të cilët e përkthejnë në votë edhe këtë që pam? Pjesa tjetër e elektoratit
niset nga gjendja vet ekonomike, nga gjendja vet shpirtërore, e cila sheh se ku është sot shpresa për ditë më të mira dhe ku janë sot premtimet e 2013-s, ku është sot prava e ndërtuar në 2013-ën me shëndetësi falas, me vende pune, me arsim falas, me legalizime falas, etj. Cilat sot janë harruar për shkak se nuk janë kujtuar më pasi u votuan. Dhe para se të më dëgjojnë mua, ata e dinë më mirë nga unë, sepse jetojnë në të njëjtin vend, kanë të njëjtat probleme ashtu siç kemi edhe ne, edhe janë në kërkim të së njëjtës shpresë që jam edhe unë, por që unë e kam një sugjerim se ku duhet të trokasim edhe çfarë duhet të bëjmë këtë herë. Dhe kush është ky sugjerim? Patjetër që 25 prit, çdo kush është një detyrë ndaj vetes, ndaj familjes, ndaj atdheu, ndaj së ardhmes. Një vend fillon, një komb fillon të ekzistoj, në momentin që shqetësohet për të ardhmen, thot Branko Komercani, të cilin ju besoj, e njihni shumë mirë, dhe ma do mendja që ky komb ka filluar të shqetësohet për të ardhmen e vet, për të ndaluar hemorragjin. Kemi qenë një ndër vendet me moshë mesatare më të re në Europë. Në këto 8 vite jemi zhndruar në vendet me moshë mesatare më të vjetër në Europë për shkak të hemorragjisë dhe për shkak të zhvendosjes largimeve masive kanë ndodhur. Mfal, largimeve masive po thotë. Kjo është hemorragjia më e madhe që ka ndodhur një herë në këtë vend. Në 91-shën kemi qenë gjithashtu një vend i varfër patjetër, por kemi qenë një vend me shpresë. Ka pasur emigrim, por nuk ka pasur këtë hemorragji. Në atë kohë njerëzit kanë dashur të kombinojnë eksperjenca me Europën edhe Perëndimin për të kthyer dhe për kontribuar në vendin e tyre dhe sot ndodh krejtësisht e kundërta. Sot njerëzit duan të ikin nga sytë këmbët për të mos u kthyer më kurrë këtu. Por është e theksoj, është detyrë ndaj atdheut për të shprehur me vot dëshirën për ndryshim. Vetëm kështu mund të ndodhë, vota është i vetëm mekanizëm në demokraci. Edhe është shpresa e fundit 25 prilli, është një referendume që unë zoti Meta në fakt. Pa tjetër që është një referendume dhe unë dhe kërcohen presidentin e Republikës. Po, se është rasti i fundit, nuk e di çfarë mund të ndodhë nëse njerëzit nuk do të dalin masivisht, emigrantët nuk do të vinë këtu për të shprehur revoltën e tyre për këto 8 vite që nuk janë në fakt korrupsion, por janë zhvatje, grabitje, vjedhje masive në gjithçka që ndodh, në çdo tender, në çdo punë publike. Ka dhe punë publike të cilat tenderohen, por që nuk i shohim kur kund, po këto janë tema të cilat nëse okay, duhet një emision i tërë. Do ta doja një koment edhe nga Endri lidhur me kronikën që sapo pam ku protagonist të qytetit Korçës si thuash vum pika mbi për atë që deklaroi zoti Rama. Ajo kronikë të leshien e një kronike që është bërë nxitimthi për të mos nxirr bllof kryeministrin lidhje me deklaratën e tij. Po unë përsëri nuk do merrem me përmbajtjen e kronikës, ajo që ka rëndësi për mua dhe për gjithë shqiptarët është çfarë ka bërë kryeministri, qeveria, që këta disa të rinj janë punësuar dhe marrin nga 1000 deri në 8000 euro, nëse ka të rinj të tillë. Cila është merita e qeverisë që kryeministri e thot ka kaq të punësuar dhe merr meritën e tij? Na thot nëse ka bërë kurse, nëse ka bërë trajnime, nëse ka mbështetur këta të rinj me fonde të posaçme që ata të trajnohen dhe të integrohen në këtë pjesë të tyre dhe atëherë ne mund të themi që po, mund ta përmendim. Deri në atë moment që thjesht na përmend disa të rinj që janë punuar, që janë punësuar sipas tij dhe marrin rroga shumë të larta për meritat individuale të rinjve, nuk mendoj që ka ndonjë lloj merite qeveria dhe vetë kryeministri. Po Endri, të falenderoj për opinionin. Do të shohim në këto momente një tjetër insert, është kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë shpalosjes që bëri në programin e të rinjve ditë më parë. E ndjekim. E gjithë rinia shqiptare e ka mundësinë që me 25 prill të dëshmojë se nuk pranon të jetë një brez i humbur. Vota e të rinjve do të jetë ndëshkimi për ata që ju kanë marrë peng të ardhmen. Do të ulim emigrimin e rinisë, po humbim një brez të tërë. Nuk do të ketë të rinj. Nuk do të ketë bija dhe bi shqiptarësh që do të mbeten pa studiuar për shkak të pamundësive ekonomike të familjeve të tyre. Angazhohem ndaj studentëve, se do të kenë praktika të paguara prej 30.000 lek të reja në muaj për 12 muaj për 10.000 më të mirët prej tyre çdo vit. Ishte ndjetë përgjithshme një sintezë e bërë nga
Lulzim Basha, kreu i Partisë Demokratike, ndoshta komenti juaj edhe për këtë program që ka shpalosur e që ne jemi duke folur në fakt. Fakt është një program shpresë, sepse i çdon patjetër një rëndësi e posaçme të rinjve, është sigurisht më konkrete dhe më e gjerë se kaq, nga sa pa, përveç arsimimit, i cili është në fakt alfa dhe zeta, fillimi dhe mbarimi rrënjësor në shoqëri. Pikat tjera shumë të rëndësishme janë edhe krijimi i vendeve të reja të punës. Ne nuk flasim për ëndra pafund, për 300.000 vende pune. Zoti Basha ka përmendur 110.000 vende pune, krijime të reja të vendeve të punës, dhe sigurisht që nuk janë administratën publike dhe nuk do të paguhen nga taksat e shqiptarëve. Por me lirimin edhe lehtësimin e sipërmarrjeve, patjetër që gjithçka, çdo plan, çdo program është i realizueshëm. Gjithashtu shumë e rëndësishme është që në fakt dhe ndrje e përmendi, është gjithashtu krijimi i një strehe, i një shtëpie për çiftet e reja të sigurisht që do të martohen, do të krijojnë familje të tyre. Patjetër, sot në Shqipëri të blesh një shtëpi kërkon një investim të tërë jetë. Dhe për këtë Partia Demokratike edhe njerëzit të cilët kanë hartuar programin dhe që janë ekipe serioze kanë menduar që marrja një shtëpi të re nga një çift i ri do të jetë i kredituar me interesa zero. Dhe ky mendoj është një lehtësim shumë i madh që njerëzit do të zgjedhin që familjet e tyre dhe fëmijët e tyre të lindin, të edukojnë dhe të rrisin në Shqipëri. Thashë që është program ambicios edhe pa tjetër që i realizueshëm, por goxha i gjërë edhe pa tjetër që do të duen besoj edhe emisionet tjera për të folur për pikat caktura që nuk janë vetëm për të rinjt, janë edhe për pensionistët, janë edhe për arsimin i cili premtohet që do të jetë 5% e GDP-s, që në fakt është premtuar edhe nga kryeministri në kushte të vështira të protestës së studentëve, por që më pas sigurisht që nuk plotësua as një pik e atyre premtimeve. Ju si njëri i universitetit mendoj që keni më shumë informacion, dhe kjo qeveri ka pasur gjitha mundësit që të tregoj vetën nëse i mban apo jo premtimet, dhe u mendoj që shqiptarët e ka një përgjigje se nëse po apo jo, nëse qeveria është i ka dalë zot premtimet vetave apo jo. Nuk mendoj që ka ngelur në një shqiptarë përveç atyre profileve fake, që mendon që kjo qeveri mban premtime. Pse jeni kaq i bindur? Unë jam i bindur sepse jam çdo ditë në terren, jam çdo ditë duke takuar njerëz. Dëshira e njerëzve për të angazhuar në Partinë Demokratike dhe posaçërisht të rinjve është gjithmonë urritje. Ata e dinë shumë mirë që Partia Demokratike dhe në Pogadec është e hapur edhe mikpritëse për kontributin e tyre, për angazhimin e tyre, dhe angazhimi është e vetmja mënyrë për të sjellë ndryshimin i cili për qënë të sinqertë është i vonuar. Unë jam çdo ditë në kontakt me njerëz edhe nga shtresat caktuar të shoqërisë, në një shtresat posaçme në fakt, që janë varfëri ekstreme, edhe që dhe ata e pranojnë që çdo ditë edhe vit pas viti gjendja e tyre ekonomike është përkeqësuar, edhe që ndihen çdo ditë edhe më tepër të braktisur. Ndoshta një opinion edhe nga Indri lidhur me programin e Partisë Demokratike për të rinjt. Sekuenca që ndoqëm me kryetarit Basha ishte vetëm një nga pikat që Partia Demokratike ka në lidhje me programin për të rinjt. Ndoshta fokusohemi pak më shumë. Po. Unë mjafton t'ju them një statistikë dhe një të vërtetë për të kuptuar pse të rinjt largohen nga Shqipëria. 50% e të ardhurave të rinj, të atyre që janë të punësuar, shpenzohen vetëm për ushqim. Imagjinoni çfarë u ngelet të rinjve për shpenzimet e tjera, kur gjysma e të ardhurave të tyre, e rrogës apo të ardhurave të tjera që përfitojnë, i harxhojnë vetëm për ushqim. Çfarë u ngelet për shpenzime për qira, çfarë u ngelet për shpenzime për veshje, çfarë u ngelet për shpenzime për argëtim. Prandaj të rinjt janë kaq të pashpresë dhe përpyqen të largohen sa më shpejt nga ky vend. Kështu që programi i Partisë Demokratike me pikat që ka në të ka shumë të rëndësishme rikthimin ndihmesën e të rinjve, përkrahjen e tyre me punësim, përkrahjen e tyre me rritjen e të ardhurave të tyre dhe përkrahjen e tyre me shkollimin e tyre. Prandaj gjykojmë që
aplikimi i gjithë programit të Partisë Demokratike për të rinë do të bëjë që të mos ketë ka shumë hemoragji tek të rinjt nga Shqipëria drejt shteteve tuaja. Në fakt, një nga deklaratat e Zotit Basha ka qenë edhe rrëzimi ligjit të arsimit të lartë. Po, është një program i cili në fakt është prej vitesh duke u përpiluar, edhe në fakt, edhe para protestës së studentëve. Unë e thash pak më parë që 5%... Në fakt, Zoti Rama ka quajtur arritjen më të madhe të universitetëve shqiptare. Por në qoftë se studentët... Zdo të ngrieshin. Në fakt, ata u ngritën, u gënyën, edhe protesta u shuajt. Edhe kjo është një e vërtetë të cilën gjithë e dinë. Ata bën maksimumin për të ndërhyrë tek protesta dhe në fakt ja arritën, por nuk mbajtën asë një prej pikave dhe kërkesave të studentëve, të cilët në fakt i morën për tipër se do t'i realizonin. Studentët, pedagogët, universitetet e din shumë mirë që ato pika janë pa mbajtëra dhe përveç disa kronikave fasat të kryetarit bashkisë Tiranës me në sistemin me disa konvikteve në një masë shumë të vogël në fakt, bazduar nga kërkesat e studentëve gjithmonë, nuk ka asnjë premtim tjetër të mbajtur. Tarifat janë po ato, për të mos thënë që vit pas viti del dhe diçka shtesë. E rëndësishme është që premtimi bazë i programit për arsimin është 5% e GDP-s, që do të përcestoj njaftoj për të përmirësuar në ndjeshëm arsimin i cili është sigurisht shumë i rëndësishëm për të ardhmen e një vendi. Thash, arsimi është kyç, duke nisur nga sistemi parashkollor dhe sidomos tek universitetet të cilat kërkojnë reformë. Është një rrecin gjë, në fakt duket ndonjëherë sikur është ndonjë strategji që gjithmonë çalon, duke nisur që nga arsimi para universitare dhe deri tek ai universitar. Ndoshta nga cikli fillor. Sigurisht nga cikli fillor duhen krijuar kushtet bazike të mësimdhënies, duhet të shpalosim ide inovative ose si vendet perëndimore punojnë me arsimin, por sigurisht që problem kryesor, kryefjalë është arsimi i lartë. Dhe sigurisht që studentët duhet të ndihen të barabartë me moshatarët tanë të tyre, sigurisht, jashtë Shqipërisë. Nuk i mungon asgjë këtij vendi për të pasur edhe një arsim cilësor. Kemi resurse të jashtëzakonshme intelektuale, të cilët do të japin kontributin e tyre në qeverisjen e Partisë Demokratike dhe që janë të mirë pritur, sigurisht dhe ata që kanë studiuar jashtë dhe që kanë punuar jashtë për të dhënë, po themi, kontributin e tyre edhe në arsim, si në çdo sferë tjetër në fakt të jetës. Do shta një opinion edhe nga Endri lidhur me arsimin e lartë dhe me deklaratën e Zotit Basha, me të ardhur në pushtet bie ky ligj, ligji i arsimit lartë. Unë ju dëgjova me vëmendje edhe ju kur cituat Zotin Rama, ku thatë që ligji për arsimin e lartë është arritja më e madhe në lidhje me arsimin e lartë. Arritja më e madhe mund të quhet në lidhje me nxitjen e protestës më të madhe që ka patur ndonjëherë në Shqipëri mbas viteve 90, duke mos e përfshirë protestën e viteve 90, për shkak të këtij ligji, pra për shkak të vështirësive që kanë studentët. Kështu që në këtë këndvështrim mund të quhet arritja më e madhe. Në të kundërt nuk mendoj që mund të quhet arritja më e madhe, për shkak sepse cilësia e arsimit nuk është rritur. Tarifat nuk janë ulur, vështirësitë e studentëve nuk janë ulur. Kështu që gjykoj që ky ligj në vetvete vetëm sa e ka përkeqësuar sistemin e arsimit të lartë. Gjë që bëri që dhe studentët të ngriheshin, edhe pavarësisht se protesta ishte shumë e madhe, nuk arriti të kulmonte me plotësimin e gjithë kërkesave të tyre, sepse siç ndodh shpesh me shumë protesta që ndodhin këtu në Shqipëri, gënjen dhe premtimet të reja që u dhanë nuk u mbajtën më. Kështu që mendoj që në konotacion negativ mund të quhet arritja më e madhe. Po. Do ndalemi tek të rinjt dhe angazhimi i tyre është politikës, por tek pjesa e tretë, ndoshta është ajo pjesë që ne thamë, ju aspironi ta të rishni edhe ta bëni pjesë të le të themi Partisë Demokratike. Patjetër. Përgjigjen e dua pas publicitetit. Kalojmë publicitet dhe do të rikthehemi sërish në studio. Un jam
Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Birra PA Zero, pa alkohol, për tifozët më paqësor në Evropë. Jemi rikthyer sërish në studion në InfoFest Live këtu në sot shtat në pjesën e tretë të këtij emisioni Zonja dhe Zotëri dhe jemi duke folur për një nuth kryqartme që po largohet drejt perëndimit. Genti, tham rinia është kryefjala e gjithçkaje në këtë vend, sepse është zemra e edhe asaj që do të vijë. Por ç'ndodh me angazhimin e tyre jashtë politikës? Kishit një spacio? Po, më lejoni të shtoj diçka me temën mbi arsimin. Të rinj nga Pogradeci i kanë kërkuar kryetarit të opozitës premtimin. Po zotit Basha. Zotit Basha, sigurisht. Ai është kryetari i opozitës dhe kandidati i vetëm i opozitës për kryeministër. Rihapjen e filialit të Universitetit Fanolit Korçës dhe në Pogradec. Fakt ka qenë një vendim i qeverisë Rama që të mbylleshin të gjithë Shqipërinë. Ju mendoni ta riktheni filialin e Pogradecit, t'i jepni një status, të vazhdoj statusi universitar në këtë qytet bregliqenor? Unë mendoj që zgjidhja është mbyllja e një filiali. Unë mendoj që zgjidhja është përmirësimi i kritereve, përmbushja e kritereve dhe përmirësimi i situatës në filialet, të cilët në fakt qeverisja e Partisë Demokratike i kishte hapur, edhe ku Pogradeci ishte një përfitues i rëndësishëm i atij filiali, ku studentë nga disa qytete të Shqipërisë erdhën këtu dhe i dhanë qytetit një frymë tjetër, një gjallëri shtesë krahas jetës këtu, e cila në fakt dita ditës boshatisej. Dhe premtimi nga kryetari Basha ishte që po, Pogradeci emeriton një filial universiteti, krahas investimeve të tjera të cilat ky qytet meriton. Për të kaluar tek pyetja juaj, angazhimi i të rinjve jashtë politikës është shumë i rëndësishme edhe kjo pjesë, por jemi në kushtet kur vendi të vetme shpresë sot ka rinin. Edhe ka atë shpresë për ata të rinj të cilët kanë dinjitet dhe kanë zgjedhur të mos bëhen pjesë e dekorit të rilindjes. Dhe pa tjetër që duhet të kuptojmë të gjithë që vetëm angazhimi është e vetë një zgjidhje për të sjellë një frymë ndryshe. Pra ju thoni të angazhojnë këta të rinj të bëjnë pjesë e politikës? Unë kam bindje që çdo kush duhet të shprehë mendimin e vetë të lirë, duhet të japë kontributin, E vetë në disa sfera dhe pa tjetër që politika është një zgjidhje. Është trampolin që ndikon tek punësimi, duam s'duam politika. Unë nuk do doja ta shikoja si të tillë. Jo kështu. Nuk duaj që të rinj sot ta shohin politikën si një mënyrë punësimi. Politika është një art shumë i bukur për të ngushtuar deri këtu. Politika është arti të pamundshmes. Me politikë mund të zgjidhim patjetër shumë çka, që ndoshta për momentin mund të duket e pa imagjinueshme, e pa realizueshme, dhe unë përfitoj nga rasti që shpirtrat të lirë nga të rinjt progresistar të mendojnë dhe të angazhohen në Partinë Demokratike dhe që i siguroj me bindje të plot absolute që do të dëgjojnë veten dhe lirinë e tyre. Do të jetë vendi ku zëri i tyre do të dëgjohet fuqimisht dhe që do të jenë pa tjetër zotër të asaj partia. Do shta, Endri, mendimin tuaj
rinia është një mosh që ka energji të mëdhaja dhe ka dhe konfuzion shumë të madhë. Unë nuk mendoj që të rinjt duhet pa tjetër të identifikojnë dhe të shohin veten e tyre në përmjet një karriere politike. Unë mendoj që energjin që kanë të shfrytëzojmë se cili individ për të gjetur pasionin e ti, atë që ti ta bëj mirë, atë që është shumë i Zoti në mënyrë që ta përvetësoj dhe të fokusohet në jetën e ti në lidhje me këtë pjesë. Pjesa politike është gjë tjetër që duke parë në çdo moment cila është interesi i vendit të votoj në rastin e dur, siç në rastin konkret, unë mendoj që duhet patjetër të votohet Partia Demokratike. Për te i kësaj, se cili i ri duhet të vlerësoj, duhet të shoj dhe duhet të gjej atë gjë që ai do të bëjë në jetë, ta bëj pjesë të punës, të arritë të krojë të ardhurat dhe të ndërtoj pasionin dhe jetën e tij mbi bazën e kësaj. Pra të shfrytëzoj energjinë që ka dhe të mos ngjelet vetëm pengi i konfuzionit që është për shkak të moshës dhe për shkak të shumë gjërave. Dhe nuk është të thënë që s'ka mundësi individuale që çdo i ri të integrohet jashtë politikës, patjetër që ka mundësi, qoftë në biznesin privat, qoftë në fusha të tjera që mund të eci. Po sigurisht janë sfida dhe hallka të cilat ndikojnë duam s'duam ne kanë një drejt peshim mes tyre, qoftë iniciativa private apo edhe shkollimi që sapo folëm. Ndoshta për iniciativën private Genti diçka përballë profilit të rinjve. Në fakt në kushtet ku Shqipëria ndodhet është shumë e vështirë të flasim për iniciativë private. Patjetër, por që iniciativa private duhet sigurisht është lidhur me ngushtë, me politika të caktuara që fjala vjen një ministri e caktuar ndërmerr në mënyrë që të ketë sa më shumë sipërmarrje private. Patjetër që duam s'duam gjithçka është e lidhur ngushtë me politikën. Nëse ne nuk merrem me politikën, merret politika me ne, thot dikush. Dhe patjetër që sipërmarrja private kërkon një treg të lirë, konkurrencë të lirë dhe të ndeshme, dhe që pa tjetër, edhe për këtë, ka ardhur koha të luftojmë. Dhe ju mendoni që këtë konkurrencë do të sjellë Partia Demokratike? Partia Demokratike ka treguar programi i saj? Pa tjetër, Partia Demokratike ka treguar dhe të gjithë jemi dëshmitarë se arritjet më të mëdha, edhe ekonomike, po jo vetëm, kanë ndodhur në qeverisën e Partisë Demokratike dhe ndoshta jo rastishme është edhe fakti se arritjet më të mëdha gjatë 8 viteve të qeverisës së Partisë Demokratike, ato më kryesore, sepse sigurisht janë disa, janë udhëhequr nga këmbëngulja, nga vullneti i ministrive të drejtuara në kohë të ndryshme nga kryetari aktual i Partisë Demokratike dhe kryeministri i ardhshëm, i pas 25 prit. E keni me bindje këtë, e thonim të pa asnjë dyshim, sidomos duke nisur nga padurimi i të rinjve për të shprehur me vot pak jo vetëm pakënaqësi ndaj qeverisjes, por shpresën të cilën e gjejnë ditë a ditë, çdo ditë edhe më shumë nga projekte dhe programe serioze, konkrete, shpresë dhënëse për të rinjtë, jo vetëm të rinjtë, për familjarët e tyre, për rroga më të larta, për jetesë më cilësore dhe për bindjen se këtu duhet të qëndrojmë, por si fillim duhet të mundim të keqen dhe ajo nuk mundet me pasivitet, mundet me angazhim, edhe një ditë patjetër që e mira dhe e drejta triumfon edhe kur ndodhemi përballë një diktature të tërë. Dhe ndoshta Endri edhe mendimi juaj lidhur në këtë aspekt, sfida dhe përballja e rinisë ndoshta edhe me iniciativën private. Po, sfida që përballet rinia në lidhje me iniciativën private janë të shumta. Së pari lidhen me habitatin, me ambientin ku ata duan të jetojnë dhe të ndërmarrin iniciativën e tyre. Nëse ambienti nuk është shumë i përshtatshëm, siç jemi në kohën konkrete dhe në kohën aktuale që jemi duke jetuar, normalisht vështirësitë janë më të mëdha për shkak të problemeve që ka ekonomia në tërësi, biznesi, pasiguria juridike dhe të gjitha me radhë. Megjithatë, çdo i ri duhet të rivlerësoj dhe në asnjë rast të mos heqë dorë nga ndërmarrja e iniciativa të reja, duhet të rivlerësoj sepse në fund të fundit kjo është edhe jeta që duhet marrë një risk përsipër, se ndryshe nëse provojmë jetën gjë rezultati është i njohur.
Kështu që duhet provuar dhe duhet marrë iniciativa të reja që të kemi mundësi të kemi një rezultat ndryshe. Pra, për te probleme dhe për te pasigurive shumë të mëdha që jemi duke përjetuar, mendoj që asnjëherë nuk është e pamundur që çdo individ në nivel individual të realizojë një iniciativë të cilën ai e do, e mendon dhe beson tek ajo. Pra, Genti, mendoni që 25 prilli do të sjellë një realitet tjetër? Është thjesht që është jo vetëm prini. Është thjesht që është ditësh, kohësh, kohë të shkurtër tashmë, që është javësh, që shqiptarët të tregojnë që nuk mund t'i nështrojnë më diktaturave, boll jemi nështruar, prej më shumë se 50 viteve duke shtuar dhe këto tetë të fundit, duhet të tregojmë se jetohet më mirë në mënyrë të drejtë, në mënyrë të lirë, duke qënë të ndershëm dhe duke mos pranuar të jemi kavjet e një pushteti me arritje të rema dhe të gënjeshtra, edhe duke pranuar lëmoshën i cili jep po nga taksat e shqiptarë. Okay, jam dakord me ty deri këtu, po zoti Rama kërkon një mandat të tretë. Thot punët e nisura duhet i përfundojmë vetëm ne. Zoti Rama është në drejtën e vetë kërkon një mandat të tretë, por ka përballë një Shqipëri të tërë që mezi pret 25 prillin si të vetmen shpresë, si stacionin e fundit për të fituar dhe për të rifituar në fakt lirin, për të bashkuar dhe për të parë orientimin ton perëndimor, sepse ne jemi Europë, jemi Europian të lindur, vokacioni ynë është perëndimor Europian për të shkëputur përfundimisht në firma diktatoriale dhe përballë gjithë sa Shqipëria ka për krah, dua ta theksoj, profilet fake. Ndoshta edhe Endri është i këtij mendimi, patjetër. Absolutisht. Unë mendoj që në 25 prill nuk është më një detyrë politike partijake e personave dhe neve që angazhohemi në Partinë Demokratike, po mendoj që është një detyrë e gjithë shqiptarëve për t'i thënë jo, për të thënë që nuk mund të pranojmë këtë paligjshmëri kaq të madhe, këtë vjedhje kaq të madhe. Dhe mendoj që çdo shqiptar duhet ta shohë në këtë këndvështrim për te çdo gjë tjetër, sepse është domosdoshme një ndryshim, është domosdoshëm që të gjitha këto padrejtësi, të gjitha këto shkelje të ligjit, të gjitha këto abuzime me tendera, me çdo gjë tjetër të marrin fund në mënyrë që vendi të drejtohet në rrugën e dur, të filloj të revitalizohet ekonomia, njerëzit të mos e kenë si të vetme rrugë largimin nga Shqipëria, sepse në fund të fundit në asnjë vend tjetër nuk mund të ndërtojmë atë që mund të ndërtojmë këtu nëse vërtet funksionon rregulli, ligji, ekonomia siç duhet të funksionojë. Genti Çela, Endri Çela, ju falenderoj që u patëm studion e InfoFtes këtë të njëjtë. Ishte kënaqësi për mua. Faleminderit. E jone dhe shumë faleminderit për ftesën. Kemi nisur kështu një cikël, unë do të kem edhe përfaqësues të tjerë të forcave politike për të diskutuar rreth rinisë në udhkryqje dhe të ardhmes si po largohet drejt perëndimit. Do i ndikë me shumë këshëri këdo. Shumë faleminderit që ishit prezent në studion në sot shtat. Faleminderit dhe ju. Në ndërkohë shikues kemi qenë me InfoFtes. Kam pasur në studio Genti Çela, sekretar organizativ i Partisë Demokratike Dega e Pogradecit dhe Endri Çela, koordinator digital i Partisë Demokratike Dega e Pogradecit. Ju kujtoj që ky emision do të ritransmetohet nesër në orën 16 këtu në sot shtat. Ndërkohë ju kujtoj që takimi i ardhshëm do të jetë Enti atjetër deri atëherë me të ftuar të tjerë. Bashkë natë mirë. Mm-hmm.